Dhe këto ngrehina, për të kthyer tek debati i sotëm, janë rezultat pikërisht i mos funksionimit si duhet të një zinxhiri kontrolli që hallkën e vet kryesore ka drejtsinë dhe që funksionon me të dobët, por nuk funksionon me të fortë. Sa raste kemi dëgjuar që për një avli, për një çati, për dritaret e famshme paleje të Bojken Lakos, ky zinxhir ka funksionuar deri në pikën që subjektet, personat, individët pa pushtet të paras në këtë rast, pa fuqi për ta devijuar të drejtën publike mbi ta dhe për ta kthyer në një të drejtë personale të blerë me lek, kanë përfunduar në shkallët e gjykatave dhe kanë marrë dënime. Po, nga anë tjetër, më thoni një rast, të një biznesmenit madh, të një ndërtuesit madh, të një abuzuesit madh, që ka përfunduar përpara gjykatës me një akuzë të ngritur nga prokurorët. Tor një. I kanë munguar prokurorisë rastet? Jo. E kam thënë dhe herë tjetër, dhe e them dhe sot. Policisë shtetit mund t'i vëm mbi supe kritika sa të duam, edhe drejta. Mund t'i kërkojmë sa të duam, me drejt. Por nëse, prokurorit dhe gjykatat në këto vite të transformimit policisë shtetit dhe të kthimit policisë shtetit në kryet detyrës, do t'i ishim përgjigjur policisë shtetit. Për të gjitha rastet, ne sot do të kishim rezultate shumë më domethënse, spektakolare në raport me rezultatet domethënse, por jo mjaftueshmërisht spektakolare që kemi.